Dukaqini Resort është një projekt i jashtëzakonshëm arkitekturor, te rana e hedhur, në kilometrat e parë të rrugës së re Shëngjim-Veli Poj. Resorti, puna për ndërtimin e të cilit vetë se ka nisur, e që pritet të kushtoj rreth 80 milion euro, do të ketë disa pjesë. Derisa në pjesën e poshtme të plazhi, do të jetë hoteli me rreth 140 dhoma, 5 restorante, sallë dasmash e kazino. Në pjesën e sipërme e qasshme ndërmjet rrugëve gjarpërore, do të jenë 20 ndërtesa me 11 hyrje, si dhe gjithsej 386 njësi, banesore apo apartamente. Në përorimin e rrugës së re, kreu i Bashkëqisë së Lezhës, Pjeri Ndreu, i kushtoi vëmendje të veçantë projektit të Dukaqini Group. Tash kjo zonë ka fillu duke u dizenju me studet më të mira të arkitekturës në botë, në Europë. Një ndër resortet është Dukaqini, për shembull, që është një ndër strukturat e litë, dhe infrastruktura i vjen domethënë paralel zhvillimit që ne jemi duke implementuar tani e mbrapa në këtë zonë, që quhet zona Ranës Hellut, e Rriollit dhe Velipojës bashkë me Shëngjinin. Ai e përmendi Dukaqini Resort si një nga investimet nismëtare dhe kryesore të asaj që synohet të kthehet një zonë elitare turizmi në pak vite. Qyteti Shëngjinit duke shmangë qytetin, që ka krijuar një tjetër risi me fillimin edhe të rrugës Milot Balldarene, që shumë shpejt shpallat fituesi, pra në kuptimin e infrastrukturës ne po bëjmë hapa gjigant. Për investimet në këtë zonë pitoreske të detit Adriatik, foli edhe kryeministri Edi Rama, i cili i njohu meritat e investitorëve privat në zhvillimin e saj. Unë jam shumë optimist, duke pas parasysh dhe atë që preku pak Pjerini, stokun e projekteve të reja. Të projekteve të reja tuajat, të sipërmarrjes në Lezhë dhe në Shkodër, por edhe të shumë kujt tjetër që s'është këtu me ju sot, sepse janë projekte të një gjenerate tjetër në të gjitha drejtimet. Projekti Dukaqini Resort, që ka marrë formën fillestare, mes tjerash parashë dhe hapësira ankorimi për disa lloje anijesh. Ky investim, puna për ndërtimin e të cilit nisi muaj më parë, synohet të jetësohet për 3 deri në 5 vjet.